duket se Irani nuk ndalet, pasi mori masën për ndërprerje e mardhënjeve diplomatike, ka ardhur një tjetër sulm këtë radh nga për sisteme Teams, duke bërë edhe në një farë mënyre një kaos dhe duke kryua radhë të gjata në përpikat kufitare, por edhe në aeroportin në, në Tereza. Në fakt është një nga sisteme ndoshta më, më të sigur që ka Shqipëria, sistemin Teams, ku është i vendosur në pikat kufitare dhe aty regjistrojnë të gjithë personat që hynë dhe dali nga, nga, nga teritori shqiptarë. Si pas informacioneve, sulmi ka ndodhur rrethorës 8 të, të mbrëmjes, në faqen homelandjustice.ru ku publikohen e er paser dokumentave, dokumentat e hakerave iranian të cilet kan mundur të marrë nga sistemet shqiptare, është publikuar një video nga aeroporti ndërkomtar i Rinasit dhe aty shënohet ora rreth rreth 20 e darkës, çka do të thotë që ata kan pasur akses në sistem që prej mbrëmjes së djeshme rreth rreth orës 20. Si pas informacioneve që kemi ka, ka radhë në, në, në këtë aeroport, por edhe në pikat e tjera kufitare, në pikat kufitare të por edhe, ata, edhe ato detare. Por duke qënë që aeroporti i Rinasit është më specifik, duke qënë që fluxi është, është më i madhë, më janë kryuar radhë edhe, edhe më të gjata, aty tani policia shtetit është duke punuar në mënyrë manuale në gjitha këto pika, por duhet thënë që është, është një është një, është një situatë që nuk dihet kur kur do të mbaroj pasi gjithë sistemi është fikur nga nga qeveria tashmë dhe po punohet për për rimarrjen e tij pasi aksesi ka, aksesi i makrave iraniane aty ka qenë për disa orë kështu që po do të kemi mundësi ta shohim edhe këtë video të aeroportit të Rinasit aty duket aty duken qytetar të cilët presin në radhë dhe policë të cilët janë duke kryer procedurat por du duhet të thënë që ndoshta... Ja, është kjo video, Gjevi? Po, është, është ndoshta është fillimi i, i surmit, kështu që duke që aty është rina, si është qapëthana, uh, duke janë të shkruar, adh, dhe janë di disa kamera, në fakt, janë redhë 16 kamera që janë aty, uh, kështu që ata kanë pasur akses jo vetëm në rinas, por në gjitha...